Forca e sigurisë e Kosovës është e gatshme të shëndrojë në ushtri dhe ka të ngritura të gjitha kapacitetet operacionale për të ndërhyrë kurdo që i kërkohet. FSK ndonë se është armatosur letë, çdo pjestari saj ka armën dhe pajisjet individuale. Kështu është shprehur në një intervist për Tribuna Channel, kreu i FSK-s General Lieutenant Raman Rama. Zonja ne kemi një mision kushtetus dhe legjor dhe mbi bazën e këtyre misioni dhe këtyre obligimeve legjore, FSK-ja është armatosur letë, dhe mbi bazën e këti misioni ne veprojmë. Ne kemi dy loje, mbi bazën e tu bazën e bazën standardeve të NATO-s, e kemi Heklerën Ko dhe e kemi M4-shin ose Coltin, po një kosisht kemi edhe armë vogla 9mm Coltin, Glockun falë. Kështu që në bazë të misionit, ne jemi të armatosur letë dhe i kemi plëcu të gjitha kriterët. Çdo pjesëtar i FSK-s që është në uniform, është i pajisur me gjitha pajisjet individuale, tu përfshi edhe armë. Derisa Forca e Sigurisë e Kosovës, si pas komandantit, ka planin afatgjatë të zhvillimit, ka ndërtuar të gjitha kapacitetet dhe është e gatshme të veproj kudo dhe kurdo që i kërkohet. General Lieutenant Rama pret vetëm edhe transformimin e plot të FSK-s në forca të armatosura të Kosovës nga institucionet relevante. Ne jemi në mbështetje të institucioneve të Kosovës dhe kur dhe që kërkojnë institucionet, ne jemi të gatshëm të veprojmë. Jemi të gatshëm që gjitha këto plane që i kemi, jemi të gatshëm të takrym dhe tyren tonë. Të gjitha detajet janë marë dhe të gjitha planet, edhe plani afatgjat dhe gjitha këto rekomandime që kanë dalë ne si FSK, jemi të gatshëm të zbatojmë kur dhe që na japët mundësia, ose kur do që të miratohen ato ndryshimet edhe kushtetuese dhe ligjore që duhet bëhen nga institucionet përkatëse. FSK është duke trajnuar personelin jashtë vendit për njësinë e helikopterve për pilot dhe teknik, dhe kur do që do të pajisen me helikopter, komandanti i forcës thotë se veprimet do të koordinohen për mes një marveshje ndër institucionale. Tu e morën për bazë, dhe më thonë që helikoptert janë shumë të shtrejt dhe kanë implikim të madhë bugjetor, ne, dhe janë asete kontare një farforme, ne do të bashkëpunojmë dhe do të bashkëveprojmë ose do të kemi një marveshjen dërë institucionale me gjitha këtër që kanë të bunë këtë rast, po e them me policinë e Kosovës, po edhe me institucionet tjera, dhe kur e them këtë që është një aset kontar, duhet jenë të gjitha këtër, ose i gjithë qeveria duhet jenë të përfshirë në këtë proces. Por ne si FSK ne dhe që kemi marë hapat e parë, i kemi përzjedhë njerëzit ose pjestarë tonë që në tarnën shpresojnë dhe besojnë do t'jene edhe pilot po dhe teknik të helikopter. Forca e Sigurisë e Kosovës është e gatshme të veprojë edhe jashtë kufive për të dalë në ndihmë qytetarëve. Ajo së fundi ka ndihmuar banorët në rrethin e Kavajës në Shqipëri, pas dëmtimit të një dige, nga e cila kanë qenë të rrezikuar mijëra njerëz. Kosova ende nuk ka një spital ushtarak që sipas komandantit forcës do të mund të bëhet varësisht prej implikimeve buxhetore. Forca e Sigurisë së Kosovës ka 2500 pjesëtar aktiv dhe 800 rezervë, dhe së fundi janë shtuar edhe 155 rekruterin. Minoritetet janë të përfaqësuara në FSK me 9.2% dhe mbi 10% të kësaj force janë femra të vendosura në të gjitha nivelet.